tekne. Sidomos në futbol, vajzat para gjikohen. Në basketbol më pak. Ti e ke pas të vështirë këtë pjesën? Tash para gjykimi, po ka, nuk e di, unë thjesht njerëzit, kom dy, tash në bimin dodë, kom dy kategori. Kom kategori që ndinë për një me shumë krenar, që jam sportiste edhe bëj sport edhe kanë që përnë taku edhe me nejtë me mu. Edhe ka kategori që për shemë thojnë, hajde mo leje se që sa kuaj të lujtë. Adin, janë dy gjana që për shemë bëllë... Si ju përgjigjesh këtyre dytve? Po, mu që ke për më pëlqen, tash... Thjesht është kështut, është veç e thane ashtu, ndoshta edhe si hajgare, po tek ne e di, gjysma hajgares zakonisht është e vërtet. E vërtet. Kështu që zakonisht ndodhë kështu fjallët, hajt më leje basketbolin, që sa koj të lujt, kur ki nërmen mu martu, për shembol. Nëse ta kërkon një dashuri këtë e letë basketbolin? Jo, se la, e la dashuri. Sepse, me të vërtet, në që se dikush u më donë, u më donë për qëto që jam. Dhe dhe nuk mundet me mdo është taj pa basketbol, sepse unë jam që kjo. Dhe me thonë, 10 vite karirë, ose 2-13, edhe tash me më thonë dikush mu leje. Dhe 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 tani me thonë, okej, leje edhe ti pra punën tonë, edhe porim shpi përpunoj me market. Dhe dhe... Cili është ekipi i andrave tuaja, në cilin do doje t'luaje? Ekipi e mi andrave, s'po di, ka shumë ekipe që kësha dosh me lujt. Ani, thuj tri. Ndoshta në Evropë ekipi, tash ta mendoj pak, do më dhe në Turki jam të rikë shumë, sepse përni me në Turqi, në ekip në, ekipi, do më dhe në Luxemburgut, kër në ka ra me lujtë me kumëtare, më ka përqy shumë. Nuk është në e nivel shumë i naltë, nëse muna me cikë, sepse është qëti, do më dhe në kategrin kër një kemi marë pjesë, ka qenë për shtetet e vogla në zhvillim, aty kemi marë pjesë ngarë, po më ka përqy stili lojës, loja që e bojnë në Luxemburg, vashët e Luxemburg, kanë qenë diçka që unë kisha mujtë me bo. Edhe në Amerikë, cili do ekip, s'ka lidhje. Cili do ekip, shtetë dhe bërë. NBA. Oke. Kur ju tregon djemëve që e basketboliste, si reagojnë, si të shohin? Apo e dinëve që të shohin se... Po, zakonisht prej gjatsis, po. Si kur, dhe me mënë, ose në bisede si për, ose kur të më shohin, thënë, po shijetve që e basketboliste, ose... Në mërmene që i, po nuk e di, është një farë kompleksi që përshemë kër i e shumë e gjatë, bishë në sy, po nërë mduku si kura kanë frikë me të afru. është edhe, egziston edhe kjo, dhe më nuk e di pse egziston, po për ndryshë unë jam shumë natyre butë, kështë nuk është që përshemë si në arogant, ose jam e keqe, përshemë me bëme në full, dikush i flasë edhe unë, pa problem, po si kur ndoshta gjatësia mundet në herë dhe me paracit problem. Si kur në dinë frike, ku ta di, do më unë me ndoj, nështë ta nuk e di. Kështu e percepton ti? Nështë ta e rëmolli, mund me thonë, diçka se dhe kuj ishte i gjatë, nuk e di. Tu të shprej vajzave gjata? Po, ta. Je tut? Jo. Se tash e ke e këtutën, mo. Tash nuk tut. Ta marrë një mendim të kunder, se tash edhe unë s'po di. Arë një gjatë, tash si Kosovë jena pak shkurt edhe është këtë normale që kur ta ka njerës pak ma gjatë, është një farloj... Bjensy. Unë e ma shumë tut nga pi njerëzve të shkurë, se sa pi njerëzve.